Zbatoni ligjet, Kushtetutën e këtij vendi. Nuk mund të vazhdohet në këtë mënyrë. Nuk mund të vazhdohet. I shikoni njerëzit që kanë dalë, apo jo? Apo nuk i shikoni? Kalojnë afër shtëpive tuaja, apo jo, ata njerëz? Janë me dhjetëra mijëra. Del Taulanti dhe i tall. Flamingot, thotë. Keni vjedhur shqiptarët. Keni shitur Shqipërinë. Keni shitur interesin e shqiptarëve në këta 35 vjet. Kanë dalë shqiptarët në shesh, po protestojnë kundër jush dhe ju i tallni. Ky Parlament duhet të shkrihet sa më shpejt. Nuk ju duan më njerëzit. Do t'ju vijnë t'ju marrin zvarrë, siç keni bërë ju me ta këta 35 vjet. Nuk mund të vazhdoni t'i injoroni. S'ka më! Taulant, ki kujdes, Taulant! Mos kalo afër koshit të plehrave, se ndonjë ditë do të marrin dhe do të fusin brenda, si kanë bërë në vende të tjera. Është turp ky që po bëni! Nuk mund të vazhdoni të injoroni qytetarët! Janë mbushur sheshet! Do mbahet mend si qershori i protestave! Dhe ju i injoroni! Është turp! Turp! Dilni aty me njerëzit! Pse i shmangni? Pse i injoroni? Mjaft i vodhët! Mjaft i shtypët! Mjaft ua nxit jetën këtu në Shqipëri! I detyruat të iknit! Është turp! Zoti Shehaj, ju kujtoj që jeni për procedurë. Po, për procedurë jam! Pse nuk e respektoni Rregulloren? Pse nuk e respektoni? Është e shkruar apo jo? Dakord, por nuk ka lidhje me pjesën tjetër. Ka lidhje ç'ke me të. Nuk e vendosni ju se me çfarë ka lidhje, me çfarë, për çfarë do flas unë. Ju sqaroj për këtë pikë teknike të Rregullores, por nuk ka lidhje me zgjerimin politik që po i bëni. Na del kryeministri dhe thotë, po pse thotë, do kemi zgjedhje ne çdo herë që dalin disa aty protestojnë? Pse ju duken disa? Janë me dhjetra mijëra. Po, kur populli ngrihet, duhet të shkojmë në zgjedhje. Pse ju duket e çuditshme? Apo se mendoni keni fituar zgjedhjet e mund të vidhni për 4 vjet, të pashqetësuar. Nuk funksionon kështu demokracia. Votat nuk merren për të vjedhur. Votat merren për të qeverisur. Dhe nëse populli ngrihet, duhet ta dëgjoni, duhet ta respektoni, se ndryshe do ju marri zvarrë. Zoti Balla për replikë. Në kosh, Taulant! Ju lutem, mos ndërprisni kolegët dhe mos shantazhoni, ju lutem. Dhe kontrolloni fjalorin dhe mos bëni shantazh, se nuk lejohet në këtë sallë. Kryetar, pa merak se shantazhin e këtij unë as nuk e marr në konsideratë. Ja kam thënë para një jave. Në kosh plehrash, Taulant, do të hedhin. Po ta përsëris. Ti je një hajdut. I vodhe Partisë Demokratike listën e anëtarësisë. Dole, zoti kryetar, ju lutem, mund të tërhiqet vëmendja e një zhurmusi i cili shkon dhe bën selfie në protest. Protesta s'ka asnjë lidhje me ty, sepse protesta lindi si një reagim për një projekt. Ti je mësuar që në çdo projekt që bëhet në Shqipëri, shkon natën dhe i thua investitorit, më sponsorizo që të të mos përmend emrin, i shkon televizioneve edhe i thua televizioneve sa lek do të më nxjerrësh mua në prime time. Ti je një hajdut të dhënash personale, ti je një gjobaxhi. Dhe je një person i dënuar për vjedhje të dhënash personale, je nën hetim për vjedhje të tjera të dhënash personale. Kthej Partisë Demokratike listën, kthej Partisë Demokratike listën e të dhënave personale që i ke vjedhur, sepse sot ka një lajm të mirë, Luli mund të bëhet i penduar edhe mund të tregoj se sa e pagove ti që të futi ty në listë. Kaq. Zoti Kapri, ju lutem nëse keni diçka për procedurë. Zoti Kryetar, kemi kërkuar Kryeministrin të vijë në Parlament në bazë të nenit 95 të Rregullores, me pyetje-përgjigje. Mblidhet Parlamenti ditën e mërkurë, një orë Kryeministri përballet me pyetjet e deputetëve. Ju refuzoni të respektoni Rregulloren dhe Kushtetutën e këtij vendi në mënyrë të përsëritur. Se tani u fol këtu për shantazh. Nëse po bën dikush shantazh këtu, ai është Taulant Balla. Zoti Kryetar, kërkoj vëmendjen tuaj. Shikoni këtë foto, shikoni këtë foto. Taulant Balla ka nxjerrë foton dhe ka shantazhuar duke i rrezikuar jetën drejtorit rajonal të Reuters-it në Shqipëri. Këtë e ka bërë Taulant Balla. Mbasi kryeministri i ka cilësuar nazist të rinjtë shqiptarë dhe mbasi Taulant Balla sot i cilësoi iranian. Kjo është e rëndë dhe ky është shantazh, zoti kryetar. Po mirë, nuk e kuptoni çfarë po ndodh, nuk, po, nuk e kuptoni fare çfarë po ndodh? A nuk u vjen turp nga kultura e madhe politike e të rinjve shqiptarë dhjetëra mijëra? A nuk e kuptoni që po u nxjerrin jashtë loje komplet dhe refuzoni të flisni për ta këtu? Edhe na kërkoni ne dhe na cilësoni ne shantazhues? A nuk e kuptoni këtë gjë? Është e pakrahasueshme edhe me 90-ën. Nuk i kapni dot ata. Nuk i kapni dot. Dhe e kuptoni që po të dilni në rrugë, jo thjesht në koshin e plehrave, po të cilësoheni si njerëzit më të urryer ndonjëherë. Nuk e ndalni dot atë që kanë nisur. Është e jashtëzakonshme. Është përtej një pranvere shqiptare. Ajo, kjo protestë, kjo lëvizje po ndërton Shqipërinë e dekadave të ardhshme dhe mjerë kush nuk e kupton këtë gjë. Mjerë kush nuk e kupton këtë gjë. Dhe mjerë ata që i shantazhojnë, që i shantazhojnë të rinjtë shqiptarë. Ndaj thirrja ime është për ta. Dilni sot me kërkesën për dorëheqje, nesër më shumë, sepse kjo që po ndodh është e jashtëzakonshme. Zoti kryetar, nesër Edi Rama ka thirrur një antimiting, vetëm pak qindra metra larg rinisë shqiptare me dhjetëra mijëra që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kanë dalë mesazhet kërcënuese ndaj administratës të marrë pjesë. Për çfarë festoni ju? Për gjysmën e qeverisë në burg? Për Belinda Ballukun? Për certifikatën e Çyrbjes? Për Veliajn? Për Ahmetajn? Për Beqajn? Për çfarë do festoni ju? Që e mbushët këtë parlament të turpit me kriminelë dhe përdhunues. Kujtoni se harrojnë ata të rinj çfarë keni bërë ju? Dhe sot i cilësoni shantazhues, nazist. Ju do përfundoni më keq se si, se si përfundoi elita komuniste në 90-s, ata nuk i gjeti asnjë gjë. Ndaj, matuni mirë, sepse ky uragan rinie do ta do ta do ta heqi para këtë parlament të turpshëm. Turpi për ju. Zoti Balla, replikë. Nuk e kam pavarësisht se ma përmendi emrin Porta Borsa, do t'i përgjigjem mbajtësit të çantës, sepse mendoj që e para, sa i përket agjencisë më të madhe në botë lajmeve Reuters, kam komunikuar, komunikoj çdo ditë me drejtuesin e zyrës së Reuters në Tiranë, ja kam më ka shkruar vetë, i kam shkruar, nuk kam në vlerësimin tim, e drejta e fjalës është një drejtë e pakushtëzuar, në vlerësimin tim në rastin në fjalë, i kam thënë, spostoj e çik planin, mos e mbaj një vend, është gjë shumë e thjeshtë. Tani për mbajtësin e çantës, jo për çantën. Tani që ta dini të gjithë këtu, ky Agron Shehaj që bërtet, ky ka hall tjetër, s'ka lidhje fare me protestën. Ky s'ka lidhje fare me protestën. Halli i tij është djali xhaxhait Agim Shehaj, i cili është një ndër personat që ka manipuluar pronat atje, që është hetim. Ky bërtet për pronat e djalit xhaxhait, s'ka lidhje fare ky me s'ka. E di gjithë Vlora, e di gjithë Vlora se sa hektar tok, sa hektar tok ka Agim Shehaj. Unë të sfidoj, ikim tani të dy, dalim nga salla dhe shkojmë Vlorë dhe sqarojmë Vlorën për problemet që ke ti dhe Agim Shehaj. Ty, këta këtu, o Agron, o Agron, pusoti porta borsa, o Agron, këta këtu të besuan vetëm regjistrin e partisë, edhe atë ua vodhe. 6 muaj këtu. Hajde. Zoti Redi Muçi. Po replikë mire. Zoti Balla foli për replikë. Ishte fjalë për replikë, pra. Replikë mbi replikë nuk ka. Okej, 2 minuta replikë, meqenëse ka qenë replika e zotit Kapri. Atëherë, Taulant, ça të them unë o Taulant? Ti, Taulant, ti nuk e di, por familja ime, Taulant, jeton jashtë prej 91-shit. Ne nuk kemi lidhje fatkeqësisht, fatkeqësisht, Taulant, fatkeqësisht, unë dhe familja ime dhe fisi im nuk ka marrë asnjë metër katror nga çfarë i takonte dhe ti je një shpifës ordiner. Po kjo nuk është një gjë e re, se këtë e dinë të gjithë dhe unë nuk kam ndërmend, Taulant, të merrem me këtë gjë. Por që ajo që duhet të kuptojmë, ju realisht injoroni faktet. Ore, po ndodh një ndryshim i jashtëzakonshëm. Taulanti thoshte, mos u merrni me këtë, kur unë ua plasja në fytyrë protestat e qytetarëve në Rioll dhe këtu heshtni të gjithë. Taulanti thoshte, lëreni këtë se është i çmendur ky. Lëreni këtë, thoshte Taulanti, është i çmendur ky. Nuk isha i çmendur unë, Taulant. Sillja këtu zërin e qytetarëve. Ata që sot duan kokën tuaj, që ju duan në burg dhe do shkoni në burg. Nuk ju shpëton asgjë, asnjë shpifje, asnjë mashtrim, asnjë gënjeshtër, asnjë kërcënim. Do shkoni në burg, si Veliaj, si Ahmetaj, si Belinda Balluku, si Beqaj, edhe ti Taulant, do përfundosh në burg, këtu do jemi. Zoti Redi Muçi. Faleminderit, zoti kryetar, nuk e di pse po këto seancat e dy javëve të fundit po më pëlqejnë shumë. Megjithatë kam një shqetësim serioz për të ngritur dhe shqetësimi im është se pse duket sikur ka ndalur treni i partisë tuaj për në Bashkimin Evropian. Ka 2 javë që në komisionin ku unë bëj pjesë janë anuluar mbledhjet, edhe në seancën e sotme nuk ka asnjë nga ato ligjet, projektligjet e trenit. Nga ato projektligjet e trenit që nxitonte shumë dhe ne s'kishim kohë as t'i lexonim, e që kryeministri i firmoste tëk e tëk e tëk e tëk. Po të jetë na thoni t'i japim një dorë dhe ta shtyjmë përpara, ose thjesht pranojeni që Edi Rama e ka humbur besueshmërinë te ndërkombëtarët. Pranojeni se ky sharlatan që kemi për kryeministër dhe që sharlatanizmin e tij e ka treguar sidomos këto 2 ditë e fundit, që na bën neve me turp, po tashmë po bën me turp edhe ata evropian që dikur e puthni në faqe. Në çfarë epoke jetoni ju? Këtë dua të kuptoj unë, sepse qarkullojnë mesazhet e tubimit festiv të 35 viteve të partisë tuaj, ku kërkoni patronazhistëve të marrin me vete me listë edhe 15 anëtarë të tjerë, 15 shokë e miq të tjerë. Jeni bërë si byroja politike në kohën e Ramiz Alisë, që mblidheshin e diskutonin prodhimin e grurin dhe pjellorinë e lopëve, ndërkohë që rinia jashtë protestonte për të përmbysur regjimin. Tani që dhëndri i Donaldit u tërhoq nga projekti i Zvërnecit, çfarë justifikimi keni për ato 4.5 miliard dollarët e supozuar? Kush do t'i paguaj ato? A mos do t'i paguaj Arabi? A mos është si ai Arabi i Durrës Marinës, që investim quan parat që merr për apartamentet që shet në grop? Edi Rama është bërë i pabesueshëm përpara ndërkombëtarëve, po sidomos Edi Rama është bërë i pabesueshëm para shqiptarëve dhe para elektoratit të Partisë Socialiste. Dhe këtë e dini fare mirë ju. Prandaj ju bëj thirrje të jepni dorëheqjen. Të paktën ju të ruani çik cipën në faqe që ju ka ngelur. Kam edhe një koment fundit për kolegët e Partisë së Kryegjyshatës që sot votuan që unë të mos e mbaja interpelancën. Unë e kam ngritur zërin nga kjo sallë më 7 maj për atë që po ndodhte aty. Për 19 maj kam bërë kërkesën për interpelancë. Dhe sot, sot që buçet i gjithë bulevardi, Rama burg, Berisha në burg, sot dëgjuat edhe ju nga veshët që të kërkoni interpelancë urgjente dhe, ma, dhe votoni kundër interpelancës time, duke ditur fare mirë se në qoftë se nuk e mbaj sot, në qoftë se nuk e mbaj sot interpelancën, Ju, ju lutem, ju lutem, është është e drejta e zotit Muçi të Ju lutem zoti Strazimiri, zoti Këlliçi, uluni. Përfundoni fjalën zoti zoti Muçi. Ta përfundoj fjalën. Ta përfundoj. Kështu që këto truqe mos m'i thoni mua dhe t'ju vijë turp të gjithëve kush votoi kundër. Ju lutem për sqarim, zoti Muçi është deputet, është deputet i ri edhe edhe mund të mos e di shumë mirë procedurën. Bashkimi i dy interpelancave, ju lutem, bashkimi i dy interpelancave në një nuk do të thotë se interpelanca nuk do të zhvillohet, ju do ta konsumoni gjithë hapësirën kohore për prezantimin, kundërprezantimin, përgjigjen, siç janë ato minutat në interpelancë, i vetmi ndryshim është që ministri do të flasë një herë dhe natyrisht në minutazhin që ka të nevojshëm. Nëse i duhet të shprehet më gjatë për shkak se janë dy interpelanca, do shprehet më gjatë. Dy deputetët kërkues, zonja Zhupa dhe zoti Muçi, do të kenë të gjithë hapësirën e tyre për paraqitjen dhe reagimin ndaj fjalës së ministrit. Mbase ishte keqkuptim, nuk ka pse të irritohemi. Zoti Tritan Shehu.